Gazetari i Vebi Kajtazi tha se disa predikues të fesë islame janë duke penguar zhvillimin e shtetit Kosovës, sipas tij këta predikues fetare sulmojnë kombin dhe shtetin për interesat e tyre. Shqiptarët dhe shteti i Kosovës luftohet nga Serbia, shteti i Kosovës dhe shqiptarët luftohen nga disa imam në Kosovë, shteti i Kosovës luftohet nga grupet ndryshme të lidhura me Rusinë dhe me organizatat ndryshme arabe. Pra në shumë anë jemi të sulmuar, shteti i Kosovës dhe shqiptarët nuk kanë probleme me fetë, fetë kanë probleme me kombin dhe me ne shqiptarët. Dhe kjo është çështja që ne do duhet ta diskutonim dhe të japim përgjigje përfundimtare, sepse ndryshe ky vend ka përtecur keq. Në Kosovë nuk ka islamofobi, ka shqiptarofobi, sepse disa predikues luftojnë shqiptarizmin e luftojnë shqiptarin, tha Kajtazi. Duke folur për lëvizjen e Deçanit, të cilët bëjnë thirrje për braktisje vullnetare të fesë islame, Kajtazi tha se kjo lëvizje është duke nxitur urrëtitjen dhe mosdurin fetar, prandaj si e tillë ka elemente veprës penale. Unë besoj se në deklarimet e tyre, në lëvizjen e tyre ka elemente të veprës penale të nxitjes së urrëties dhe mosdurimit fetar, për çka të duhet analizoj hollësisht dhe qëndrimet dhe veprimet e tyre. Pra ky grup i ka shpallur luftë islamit në Kosovë, nuk i kanë shpallur luftë islamit radikal, por islamin në përgjithësi, tha gazetari Kajtazi. Ne me kaq po mbyllim të nderuar teleshikues, bashkëhemi sërish ditën e nesërme.